Sokrati shqiptar Mirush Kabashi mbush 75 vjeç. Në shenjë respekti dhe nderimi, Universiteti i Arteve në sallën Black Box zhvilloi një ceremoni simbolike. Kryefjala e artit për Mirush Kabashin është pasioni. Arti është pasion dhe futesh për të lënë një vrag në të. Këshill që ua jep edhe brezit të ri. Ndërkohë që në këtë ditë të shënuar për të, nuk harron të përmend gjysmën e tij të zemrës, bashortën, e cila i ka qëndruar pranë në momentet më delikate të tij. A për bashortën? No. Jo, bashorta ime nuk është gjysma e zemrës, por është zemra ime. E zemra e plotë. Jo vetëm që më ka dhuruar dy vajza, po sepse ajo ka lënë profesionin për të qenë në dispozicionin tim. Edhe më besoni që unë pyetjen e parë dhe që kjo është më e besueshme, nuk janë specialistët, sepse ato kanë subjektivizëm, nuk janë edhe kolegët, më falni, i dua shumë, kupton. Por mendimin më të sinqert mua ma jepi me shoqe. Njëkohësisht edhe me gjindet pranë kur janë kur unë përgatitem, edhe jam shumë i vështirë, jam jashtëzakonisht nervoz kur është fjala për të dalë përpara për në një aktivitet. Shumë nervoz. Ajo më suporton. Edhe unë jam ultra mirënjohës. Për të realizuar rolin Lolës, që ka qenë i studentja ime. Ndërmend sjell edhe kohën e vështirë në 97-ën kur jetësoi Sokratin. Nuk ishte ajo censurë, që 97-a ishin shpërndar. Nuk ishte edhe unë kam bën teatrin kombëtar kur ishte i mbyllur teatri kombëtar dhe kur në derën e tij kishte dy tanke që ruanin ministrinë brendshme. Atëherët në ato kondite me një kështu thes të Kadri Roshit në rolin, krye rolin e Ezopit, dhe më thënë bënja prova në nëbikyrin e gzimkamës për në të kose që s'kishe njëri dhe e kemi bërë për para sjedheve për dhe ato mesajit ju. Ju i përmandët dhe ju duhet të thënë. Mirush Kabashi ka lindur në Shkodër për më origjin është nga Gjakova. Gjetë karierës të ti artistika i ka dhe njetë 100 roleve në teatr dhe film. Shpesh ka qënë edhe prezentues i aktiviteteve të shumë të artistika. Gjithashtu Kabashi është cilësuar edhe si një për interpretuesve më të mëdhenj të poezisë në Shqipëri. Ai ka dhënë një kontribut të madh në filmografinë shqiptare, ndërsa një pjesë të jetës së tij ja ka kushtuar edhe teatrit me rolet e tij të larmishme, ku ndërto më i veçantë ka mbetur e simboliku, ai Sokratit dhe kapologjia e fundit e Sokratit.